Për të paktet mos gaboj zoti Mark Marku edhe disa të tjerë, por shumë pak që patën një zë folën shprehën shqetësimet. Ndërkohë kryezëri që u mendua që mund të fliste, mund të tunte pak kuvendin, ishte pak më kshu për fol para kuvendit, mund ishte Berisha i cili në një farë mënyrë më e shtjen tregoi edhe një mbështetjen e madhe për Lulzim Basha. Ju jeni koshient që nuk është vetëm Lulzim Basha, po është dyshja Basha Berisha ajo që e ka tashmë këtë, e ka monopolizuar Partinë Demokratike. Dhe shumë e vështirë që dikush të dalë nga kjo frymë e Partisë Demokratike. Të gjithë ne jemi viktimat zgjedhjeve tona. Kur bëjmë një zgjedhje, kemi sakrifikuar mundësitë e tjera, dhe kemi ngelur viktimë zgjedhjeve tona. Dhe zoti Berisha, për fat keq, këtë duhet ta them me cinizëm, është viktimë zgjedhjes vetë. E ka zgjedhur vetë, e ka mbështetur vetë, dhe tani është viktimë zgjedhjes vetë. Ai e shfrytëzon atë opozitë që ka, sepse të jesh e ka zgjedhur vetë. Ta kesh në dorë Partinë Demokratike nuk është gjë e vogël. E ka zgjedhur vetë dhe është viktimë zgjedhjes vetë. Nuk del dot nga zgjedhja vetë. Kishte një shans kësaj radhe, u sfidua të dilte edhe më hapur, doli gjysmë hapur. Çdo të thonë sfidua të dilte. Ishte i sfiduar gjatë fushatës për kandidat për bashkitë, ishte i sfiduar për partinë, ishte i sfiduar të shprehej. Dhe zoti Berisha zgjodhi përsëri të mos shprehet, por zgjodhi ta justifikojë zotin Basha në mënyra indirekte dhe e dha hapur mbështetjen. Të dy janë e njëjta gjë. Ai është viktimë zgjedhjes atij dhe ai tjetri është viktimë zgjedhjes këtij. Janë të dy viktimat vetvetes. Por a rrezikon që kjo dyshe ta mbaj pengë demokratizimin e Partisë Demokratike? Kjo është pyetje që i intereson më shumë publikut, se sa fati të njërit apo tjetrit. Nuk do kisha asnjë shqetësim për, si thua, zgjedhjen e njërit apo tjetrit, në qoftë se do funksiononte mirë Partia Demokratike. Po. Për mua është ka përcyer momenti i kulturës dhe i shkollës politike Berisha dhe Basha sako sillet si Berisha është po aq i kapërcyer, në qoftë se do gjej forcë për të krijuar diçka të re, ngelet për ta parë. Kur them të re, jo në kuptimin e harimit apo kapërcimit, një propozim të ri politik. Jam i bindur që Partia Demokratike ka vetëm një shans të prodhoj një ofertë të re politike, një opozitë të re politike. Nuk ka rëndësi nëse është Basha, Berisha apo Bardhi, nuk ka rëndësi kush është emri, rëndësi ka do jetë apo jo propozim. Të qenit viktimat njëri tjetrit nuk i pengon të bëjnë një gjë të mirë, por me sa duket janë të pazot prodhojnë diçka të mirë. Se pyetja është që edhe tashmë ju keni, ju si parti, po ju drejtohem se ju jeni antar i Partisë Demokratike, i kryesisë së Partisë Demokratike, ju tashmë keni problem të qartë pavarësisht se shumica prej të tjerëve nuk e pranojnë edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kjo është një gjë që do përsëritet edhe në shtator, ata kanë thënë hapur nuk ngurojnë amerikanë, nuk janë as Bashkimi Evropian, as një shtet tjetër që i thonë gjërat përgjysëm. Ata e kanë thënë hapur që ky personazh i rëndësishëm për partinë tuaj ka një problem të madh me SBA-n. Kjo mund krijojë një problematik për grupin parlamentar demokrat nesër në shtator dhe më tutje. Kur kemi të qartë qëndrimin si të Bashës, për edhe Dje Basha e anashkaloi, tha nuk pavarësisht se është pak e çuditshme për një gazetar që bën një pyetje për një nga sensibilitetet më të mëdha të Partisë Demokratike dhe kryetari thotë jo, nuk jemi mbledhur për këtë. Po për te i kësaj, pra anashkallimi i Bashës, Berisha nga ana tjetër thotë unë do jem aty dhe 100%, jo 100%, po 200% do jem aty, çfarë do ndodhë me Partinë Demokratike në shtator? Kjo është pyetja. Nuk di realisht se çfarë do ndodhë, sepse vendimet merren nga institucionet e partisë, institucioni i partisë është kryetari i partisë, është kryesia e partisë, është dhe grupi parlamentar. Personalisht nuk jam në grup, nuk jam kryetar, me njëse dojë t'isha. Nuk është një sekret për ju kësa rame, por ama nuk e di do t'jem apo jo, por si eksponent i lartë i partisë në kohën si kandidat për kryetar partije, jam shprehur që në ditë në parë që ka ndodhur deklarimi i Departamentit Shtetit, duke bërë thirrje zotit Berisha që kjo është një çështje që ai duhet ta ndjek personalisht. Ka zgjedhur ta ndjek personalisht, i uroj që rruga ligjore ta nxjerr faqe bardh dhe e dëshiroj sinqerisht të gjë, për atë nga ana njerëzore, po dhe nga ana politike dhe për partinë, sepse është investimi më i madh politik që ka pasur e djathta në histori. Por në të njëjtën kohë kam kërkuar nga ai ndershëm dhe drejt për drejt që nuk duhet të ndikoj ose ta shmang ndikimin e përfshirjen e PD-s në këtë çështje.
jam i bindur që ai ka vullnet politik, ka vizion politik dhe do të ketë etikën politike tashmang për fshirjen e partisë në këtë çështje. Dhe me këtë kam parasysh të gjitha hapat institucional. Shpresoj që është në kohë për t'i marrë hapat që i takojnë të marrë. Do presim dhe do shikojmë. Në momentet caktuara do shprehem edhe për hapat e tij. Po sot pres të marr hapat. Zoti Kadil, për te po e shkëpus emrin e Zotit Berisha. Por në optikën tuaj dhe si politikan me karrierë tashmë i vjetër, një person që shpallet në ngrata nga SBA apo nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian, duhet të jetë apo jo përfaqësues i popullit shqiptar? Mos, unë di që do më thuash që është i lidhur më një herë, por për te i zërit, le ta lëmë për një moment sikur nuk ka ndodhur ajo me Berishën. Sepse ka një argument ligjor zoti Berisha që thotë unë jam rregull me ligjet shqiptare, nuk kam bërë asnjë gjë. Pra kjo është pikpyetja. Tani ne edhe kur e ngrëm pyetjen si media, fakti që është non grata, është e mjaftueshme për t'i kërkuar atë largimin nga parlamenti apo duhet diçka tjetër? Unë i kthem asaj që thash. Është zoti Berisha që duhet marr vendimin e ti dhe hapat e ti për ta shmangur, siç mori vendimin e parë për ta ndjekur nga ana formale nëpërmjet një procesi gjyqësor, ligjor, ashtu duhet marr dhe hapat e vet për ta shmangur përfshirjen e PD-s. Unë shpresoj dhe besoj, kam besuar fort, që i dhimbset PD-ja më shumë se çdhimbset Luli Zimbashës PD-ja. Por do shohim. Është në provë. Besimi im nuk vlen derisa ai të ketë vepruar. Për mua janë dy momente. Momenti i parë është Berisha në politik dhe kjo është një epokë e kapërcyer. Pra nuk ka çfarë jep më politikës në gjykimin tim. Natyrisht është një politikan shumë i fortë, me shumë vullnet, do jetë gjithmonë prezant ndoshta, por nuk ka asgjë të re për t'i dhënë politikës. Është një shkollë politike për mua e konsumuar. E dyta është ngjarja. Raportin e ngjarjes e përsëris i duhet atij të marrë vendimin dhe unë pres ta marr vendimin e tij. Nëse një forcë politike që është forca e parë pro-perëndimore, pro-amerikane në demokracinë shqiptare, do që të mbetet e tillë, natyrisht që duhet të jetë kujdesshëm për të ruajtur këto raporte. Okay. Dhe për këto raporte nuk duhet sakrifikoj asgjë, sado sensibilitet dhe emocion të shkaktoj. Zoti Kadili, dhe një pyetje para se të kalojmë publicitet, më ka bërë përshtypje rasti i ish kryebashkiakut të Pogradecit, Kapri, i cili është mos gaboj nën akuzë nga SPAK, të paktën edhe pse në gjendje të lirë, po akuza është. Ndërkohë disa ditë pas evidentimit të rastit, Partia Demokratike çfarë bën? Merr edhe vendos si antar i Këshillit Kombëtar. Ndërkohë, nga ana tjetër, Rama çfarë bën me Fatos Tushën, kryetarin e bashkisë Lushnjës? Jo vetëm që e shkarkon si kryetar bashkie, po e përjashton dhe nga Partia Socialiste. Ka dy standarde mes PS-s dhe PD-s? Jo, nuk bie dot dakord në këtë pikë për një arsye. E para, zoti Kapri është në këshill që quhet kombëtar të Partisë Demokratike, është prej funksionit. Po. Ne kemi respektuar funksionet e kryetarëve të bashkive që ishin në detyrë, sepse ne nuk i kemi njohur të zgjedhë dhe për ne kuptimin formal. Po, por fakti që ai është ndjekur nga SPAK nuk është një element. Ai është në hetim. Pra, ai nuk është dënuar nga SPAK. Po. Ndërkohë në rastin e Zotit Tushë, nuk është dënuar. Në rastin e Zotit Tushë kemi arrestim. Dhe kur njeriu arrestohet, detyrimi ligjor është që ai shkarkohet nga detyra e kryetarit të bashkisë. Në momentin që ty ligjit të detyron të shkarkosh, imagjino se çfarë do të bësh në parti. Zoti Kapri mund të dalë komplet i pafajshëm. Dhe unë uroj të dalë i pafajshëm. Po edhe zoti Tushë mund të dalë i pafajshëm. Është në arrest dhe ka pamundësi të veprojë edhe në zyrë dhe e ka me ligj që kur arrestohet shkarkohet nga detyra. Jo, por edhe një herë, po flas për përjashtimin e tij nga Partia Socialiste. Shkarkimi është tjetër gjë. Kur them shkarkohet nga detyra, po, se është në burg, është në arrest, jo në i ndënuar, po është në arrest. Natyrisht nga partia do ta heqësh, pse është minimum etike. Po. Ndërsa në rastin ton kemi një person që jetohet gjendje të lirë dhe hetimi mund të përfshijë edhe gjithë Këshillin Kombëtar. Ne s'do të shkatrojmë gjithë forumet tona. Po të jetë i dënuar, po të largohet. Po sa kohë ai është i pafajshëm, prezumohet pafajësia, do të jetohet në gjendje të lirë. Doli i fajshëm, do ta ndjek në shkallë të me vendim final, natyrisht do mbahet qendrim politik. Jo, po ka dallim ama se mund marr rastin Tahiri, edhe ai nuk është i dënuar. Thjesht është në hetim, vazhdon hetimi, por nuk është në asnjë nga strukturat e Partisë Socialiste.
Po flasim, Zotit Dago gjithashtu nuk është në asnjë nga strukturat e partisë. Po flasim për gjëra krejt ndryshme, dashur. Po jam dakord, dakord, po parimi, pra raporti i Partisë Demokratike me rastet kur një individ, një personazh i kësaj partie është nën hetim nga SPAK-u, nga prokuroria. Tani rasti Sajmir Tahirit i përfshir në hetime për mos shikoni gravitetin e ngjarjes. Po,